organizohet në kuadrë të projektit Access. Access është një projekt i zhvillimit sektorit privat që financohet nga qeveria austriake përmes Agjencisë Austriake për Zhvillim, nga qeveria Kosovës, kofinancohet dhe implementohet nga ECIX. Është projekti i parë i transformimit për i transformimit digital në Kosovë që mbështet edhe sektorin privat edhe atë publik në këtë proces të transformimit digital. Dhe në kuadrë të tij janë realizuar dhe ndërtuar një mori instrumentesh publike dhe private që ndihmojnë dhe lehtësojnë transformimin digital. Partnerët tanë vendor janë Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si dhe Ministria e Ekonomisë. Me Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, aktivitetet që kemi realizuar shkojnë kryesisht në ndërtimin e mekanizmave të transformimit digital. Së pari kemi realizuar dhe ndërtuar platformën digitale për mbështetjen e startupëve dhe kompanive ekzistuese të njohur me emrin si Biznesi Im, në cilën janë krijuar 10 mjete të ndryshme digitale që ofrojnë shërbime të ndryshme online për bizneset e Kosovës. Dikun rreth 5000 biznese kosovare kanë shfrytzuar ose pritet të shfrytzojnë deri në përfundim të këtij projekti shërbimet që ofrohen nga kjo platformë. Përpos kësaj kemi ndërtuar edhe mekanizmin e quajtur si iniciativa e fuqizimit Digital Empowerment Initiative, përmes cilës ndihmohet transformimi digital i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme të Kosovës. Është një mekanizëm në të cilin përfshihen edhe ndërmarrjet private, por edhe konsulentet vendor, ku kompanive vendore i ofrohet konsulencë e subvencionuar për të realizuar transformimin digital dhe për të mundësuar qasjen e tyre në tregjet vendore dhe ndërkombëtare. Deri tash 62 kompani kanë përfituar nga këto shërbime. Ky është edhe një aktivitet i cili krahas biznesit tim bazohet në shembujt austriak të mbështetjes ndërmarrësisë. Ndërsa si aktivitet tjetër po ashtu me Ministrinë e Industrisë dhe Ndërmarrësisë së Tregtisë është edhe riaktivizimi dhe riaktualizimi i direktoriumit të eksportuesve kosovar, ku ne jemi fokusuar kryesisht në sektorin e teknologjisë informative. Kemi ndërtuar profilet e kompanive, e mbi 50 kompanive të sektorit të teknologjisë informative dhe këto profile promovohen përmes eventeve të ndryshme, takimeve B2B dhe përmes marketingut digital në vendet e Evropës Perëndimore me fokus të veçantë në Austri dhe në vendet e rajonit Gjermanofalës. Vitin e kaluar kemi organizuar një takim mes bizneseve austriake dhe kosovare në Vienë, ndërsa sot dhe nesër dhe pas nesër qëndron për vizit një delegacion i kompanive austriake dhe i përfaqësuesve ekonomik dhe politik të shtetit austriak në Kosovë si vizit kthyse. Shumë me rëndësi, konsulenca edhe transformimi digital është i pamundshëm nëse në aty nuk janë të përfshirë edhe konsulentet. Prandaj, ne kemi vazhduar bashkëpunimin e ndërtuar më herët me Këshillin e Konsulentëve të Biznesit, BCC. Kemi ofruar trajnime për konsulentet e BCC-s dhe i kemi certifikuar 35 konsulent dhe konsulente në fusha të ndryshme të transformimit digital. Njëkohësisht, Shoqata e Konsulentëve të Kosovës, BCC, është akredituar ndërkombëtarisht si shoqata e dytë në botë që ofron certifikime për transformimin digital në tri fusha të ndryshme. Si rezultati
aktivitetet e CICS, të projektit Access, deri tash janë krijuar ose ruajtur mbi 150 vende pune, dhe rezultatet finale pritet të shohim me përfundimin e projektit. Sa i përket bashkëpunimit të projektit me Ministrinë e Ekonomisë, puna jonë është fokusuar në sigurinë kibernetike, në identifikimin elektronik dhe në digitalizimin e shërbimeve postare, dhe ky event i sotëm lidhet drejt për së drejti me këtë pjesë të aktiviteteve. Këtu ne kemi hartuar aktet nën ligjore për ligjin për identifikim elektronik, kemi hartuar NIS direktivën dhe aktet nën ligjore, si dhe kemi përgatitur studimin e fizibilitetit për informatizimin dhe digitalizimin e postës Kosovës. Pjesa legislative është realizuar në bashkëpunim me Universitetin e Danubit në Krems të Austrisë, që është i njohur jo vetëm në Austri për ekspertizën ligjore në aspektin e digitalizimit, ndërsa pjesa e studimit të fizibilitetit për digitalizimin e postës është realizuar në bashkëpunim me Universitetin Teknik të Gracit në Austri, i cili po ashtu është institucioni më eminent sa i përket në përgjithësi e qeverisjes. Para se të vazhdojmë me fjalimin tjetër, dua t'i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit që janë këtu. Në radhë të parë, mysafirët nga Austria, posaçërisht zotin Oliver Bernecker, i cili e ka është njëri ndër hartuesit e studimit të fizibilitetit për digitalizimin e postës, dhe më vonë do ta bëj prezantimin e saj. Online e kemi zonin Verena Schmidt nga Universiteti i Danubit në Krems, e cila do të prezentoj aktet në ligjore. Pastaj zotin Arsim Aziri, zëvend shef i zyres Agjensisë Austriake për zhvillim në Kosovë, dhe fare në fund do të kemi një panel në një panel për të diskutuar të gjitha këto që i prezentova në përbërjen e zotit Nazim Raimi, kryetari i bordit të Arkepit, Fakete Kadiu, cila do të na bashkangjitet pak më vonë, ushtruese detyre e kryeshefes ekzekutive të postës së Kosovës, profesor Blerim Regja, ekspert i digitalizimit nga projekti Access, dhe Ardi Shita, ekspert ligjor nga projekti Access. Edhe njëherë faleminderit përfaqësuesve të gjitha institucioneve të postës, Ministrisë së Ekonomisë, të STIK-ut, të Arkepit, dhe gjithë juve që keni ndarë kohë dhe jeni prezent këtu me ne. Atëherë ftoj zotin Aziri për një fjalë hyrëse. Faleminderit. Faleminderit, kujtim. Në emër të qeverisë austriake, përmes agjensionit austriak për zhvillim, ju përshëndes gjithë, në rend parë partner të institucional ministrit, po edhe agjensit, shoqatat, edhe ekspert e ndryshëm që janë rreth kësaj tavoline, po edhe në aktivitetet tjera. Për qeverinë e Austrisë, zhvillimi ekonomik është një ndër dy shtyllat kryesore përveç edukimit lartë në Kosovë, që Austria me vitja e ka përkra, po edhe zhvillimi sektorit privat, ndërmarrje dhe të voglat mesme ka qenë edhe është një ndër prioritetet, edhe ka ma shumë se 10 vite, 15 vite që jemi bashkë në partneritet me Ministrinë e Tregtisë e Industrisë në këtë rast, këtë projekt, edhe me Ministrinë e Ekonomisë, edhe me CICS-in si partner që vazhdojmë të përkrahim zhvillimin e sektorit privat në Kosovë. Fillimisht kemi fillu me promovimin e Kosovës në rajonet gjermanofolse, tërheqjen e investimeve, më ndaj kemi fillu zbashko me agjensinë zvicerane për bashkëpunim në përkrajen e Ministrisë të Kjesës, Ministrisë të Tregtisë, Industrisë dhe sektorit privat, edhe aktualisht me projektin, programin Access, që është fazën e fundit,
po që kalon shej besoj në aktiv, me aktivitetet e tyre. Kur kemi fillu para 4 viteve, si akses, digitalizimi, pak fillim ka qenë ma, të më ashtu jo, tepër nështë interesant, po erdhë Covid-i edhe dolim pak digitalizimi si tem shumë e rëndësishme. Që i përmendi edhe kujtimi, është me rëndësi të cekim se ne si agjensi bilaterale edhe me institucionet, programi si i til ka pas shtrirje prej përkrajës institucionale, legislative, përmes në këtë rast me Ministrinë e Ekonomisë, ligje, përpilimin e ligjeve, studimin e fizibilitetit për postën këtë rast, për sigurin kibernetike, mandej me Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, e përmendi kujtimi digitalizimin e institucionit të ofrojnë këto institucionit shërbime më të mira në formë digitale, të mëselon anash ofrues të shërbime në mënyrë që edhe ata të ofrojnë ndërmarjeve shërbime sa më të mira digitale, të i certifikua ata, po në fond, si u përmend edhe akreditimin edhe certifikimin e shoqatës BCC-së njoftën, që edhe ata do të akreditojnë edhe certifikojnë konsulentët digital të ardhshëm Kosovë. Në këtë rast nuk e kemi lënë anash edhe bizneseve, dhe për me në kujtimi ma shumë se 64 biznese kam përfitu direkt, të përkra bashk me kjesën, dhe bizneset e voglat mesme kam përfitu në shërbime digitale më njërë që qasen ma let në tregjet qoftë vendore edhe ndërkombëtare. Për qasjet tregjet ndërkombëtare ne kemi vazhdu, si thash edhe ato aktivitetet që kemi pas promovimin e Kosovës në partneritet me rajone Gjermanofolse, edhe vitin e kalun eventi i B2B si njoftur në sektorin IT-s, ku bizneset IT-s kanë pas rastin të takojnë edhe potencialisht edhe të kryojnë raporte ekonomike me bizneset e Austrisë dhe të promovojmë Kosovën kundrejt Austrisë në rend parë, për edhe rajonet Gjermanofolse edhe ma gjanë. Kujtime për meni këtë javë është mjaft intenzive, sot vinë përfasus të institucionet të Ministrisë Ekonomisë, të Odës Ekonomike, edhe bizneset e Austrisë në të ashtëqytër në konferencen Forumi Ekonomik Austri-Kosovë, edhe nesër do tjetë tanë ditën dhe do të ketë edhe evente të shkëmbimit të kontakteve, bizneseve, si B2B, po edhe prezentimit ndryshme, edhe është pas dite konferencen mes dy institucioneve në rëndë parë të përfasuzve Austriake edhe Kosovarë. Kjo të regon se Austria është e fokusume edhe jo vetëm rajon, po edhe Kosova është fokus e qeverisë austriake edhe në këtë rast edhe përmes agjensionit austriak në përzhvillim në përkrahjen e sektorit privat si një shtyllë shumë e rëndësishme në zhvillimin ekonomik. Projekti Akses po e afrohet fundi, po kjo nuk është fundi për ne, ne shpejt do të publikojmë edhe një ftesë për vazhdimin e përkrahjes së Kosovës, së prapë them dhe sektorit privat, edhe për 3-4 vitet e ardhshme në Kosovë. Unë i kësha shfrytëzuarse edhe njëherë mi falemndru edhe institucionet, edhe në rëndë parë ministrit, po edhe agjensit që kanë qenë pjesë marrëse në aktivitetet, po edhe gjithë ata shoqatat edhe konsulentët që kanë qenë pjesë e kësaj ndërmarje edhe që në kanë bo me arrit edhe rezultate të mira me këtë program. Ju uroj punë të marrë edhe suksesa dhe në tamë. Faleminderit. Shumë faleminderit Arsim, sigurisht që Agjencia Austriake për zhvillim është njëri ndër mbështetësit kryesor të zhvillimit ekonomik Kosovës, në veçantë të sektorit të arsimit dhe të sektorit të
në sektorit privat. Ndihma austriake ka qenë esenciale, jo vetëm në këtë drejtim, por edhe për tërheqjen e investimeve të huaja, duke pas parasysh që Austria si një vend mik është njëri ndër investitorët kryesorë në Kosovë dhe shpresojmë që kjo dhe lajmi që mbështetja do të vazhdoj është mjaft inkurajues, sepse të regon për kushtimin e qartë dhe të sinqert të Austrisë për Kosovë. Atëherë, në lidhje direkt nga Austria kemi kolegen Verena Schmidt nga Universiteti i Danubit në Krems, e cila është njëra nga tri ekspertët të cilat kam punuar në hartimin e akteve nënligjore për identifikimin elektronik dhe autentifikimin elektronik, si dhe në draft ligjin për sigurinë e rrjetit dhe sistemit të informacionit e njohur si direktiva NIS dhe të akteve për cilësën nënligjore. Verena tash do të na e prezentoj punën që e kanë zhvilluar ekspertët austriak bashkërisht në këtë aspekt. Verena, yes. The floor is yours. Okay. Mm-hmm. Thank you very much. I'm going to share my screen. Okay, you should now see our presentation. Yes, we can see it. Yes, thank you very much for the introduction. My name is Verena Schmidt, and I will give you an overview of the draft of the sublegal acts for the eIDAS law and the draft law on security of network and information systems and the sublegal acts. I am a research fellow at the Department for e-governance at Danube University in Krems. Danube University, if you don't know, is a public university for continuing education. Currently, there are more than 7,000 students and about 700 employees. Up to 200 studies are allocated in three faculties that are offered. The head of our department is Professor Paricek. He's not only the head of our department, but also vice rector for educational affairs and academic continuing education and digital transformation. He's also the head of the Competence Center Public IT at the Fraunhofer Institute for Open Communication Systems in Berlin. He has been a member of the German federal government's Digital Council, appointed by the former Chancellor Angela Merkel. Professor Seeberg is the head of the Center for Infrastructural Security and deputy head of the Department for e-Governance. He's a board member of ACID, the Center for Secure Information Technology, and a board member of KSÖ, the Competence Center for Secure Austria. My colleague Anna-Sophie Nowak and I, we have also been involved in the projects. We have been working also on a national legislation project called Digital Office. The aim of this project was to draft legislation with the objective to bring the administration and its services closer to the citizen and to digitize the paths to the administration. And before I joined the department, our team was in charge to draft the e-government law of Liechtenstein and the implementation of the eIDAS regulation in the e-government law of Liechtenstein. So now regarding electronic identification and trust services in Kosovo, we had the assignment to draft sublegal acts for the law on electronic identification and trust services in electronic transactions, which was drafted by the Ministry of Economy and Environment. The eIDAS draft law was approved by the government of Kosovo in September 2020. And based on the eIDAS regulation and European member states legislation, and especially Austrian legislation, we drafted the corresponding sublegal acts. Now I would like to give an overview of the content of the sublegal acts. They include the interoperability and assurance levels of electronic identification schemes.
the electronic identification schemes shall be interoperable, and therefore an interoperability framework is to be established. Conformity assessment of qualified trust service providers and qualified trust services is the second sublegal act. Conformity assessment describes the process to demonstrate whether specified requirements relating to, for example, a system or service have been fulfilled. And this sublegal act also contains the requirements for conformity assessment bodies and the qualification criteria for qualified trust service providers. One sublegal act was about the form, content, size, and design of the trust mark to identify qualified trust services in a simple and clear manner. We drafted a sublegal act on qualified electronic signatures and qualified electronic seals, qualified electronic timestamps, and the determination of their validity. This sublegal act regulates the requirements and standards for qualified electronic timestamps, the requirements and the process for validation of a qualified electronic signature or electronic seal, and standards for qualified validation service. Validation means the process of verifying and confirming that an electronic signature or seal is valid. The next sublegal act regulates the requirements for qualified electronic signature creation devices and qualified electronic seal creation devices. This sublegal act also contains a list of standards for the security assessment of IT products. Then there is a sublegal act about the register of electronic identification service providers and electronic identification schemes. This sublegal act regulates the content and manner of keeping the register, the manner of submitting the request for the registration, the request form, and the manner of publishing data. The next sublegal act is about the application and registration for the list of qualified trust service providers. This sublegal act especially regulates the application and registration, therefore. Then there is a sublegal act on the register of qualified and certified electronic signature and electronic seal creation devices. This sublegal act especially regulates the content and maintenance of the register. The next sublegal act regulates qualified electronic certificates for electronic signatures, electronic seals, and website authentication and termination, revocation and preservation of qualified electronic certificates. A certificate for an electronic signature or seal means an electronic attestation verifying the link between the electronic signature or seal validation data and the identity of the signatory or creator of the seal. And the last sublegal act is about electronic communication and the electronic document and electronic file management. And now the objective of the project concerning the security of network and information systems was to support the ministry in writing the draft law on security of network and information systems, as well as the corresponding sublegal acts. The project started in September 2021. And we have not only transposed the European NIST directive, but also took the revised version, the NIST 2 directive, into consideration. The drafts are based on EU regulation as well as on Austrian legislation. We've been working in coordination with the working group within the ministry and external advisors and local legal experts. And the law lays down measures to ensure a high level of cybersecurity of networks and information systems, including, for example, cybersecurity risk management and reporting obligations, competences of competent authorities, computer emergency response teams, obligations regarding cybersecurity information exchange.
Since we have considered the NIS2 directive, one of the most significant points is the differentiation between essential and important entities, which the first sublegal act is about. This sublegal act regulates the sectors, subsectors, and types of entities of essential and important entities, and more detailed regulation for supervisory and enforcement measures and sanctions for essential and important entities. The second sublegal act includes the incident notification procedure in information and communication systems and gives parameters for the significance of incidents and incident handling. Sublegal Act 3 is about the registry for essential and important entities and regulates the content, form, application, and modification of the registry. The next sublegal act is about the procedure of testing the security of essential and important entities. The security of those entities shall be tested to provide evidence of compliance. And the last sublegal act regulates security obligation of operators of essential and important entities, for example, risk analysis and information system policies or incident handling. That was a lot of information, but I hope I was able to give you a good overview. And thank you for your attention. Verena, thank you very much for your inputs and the very clear presentation. Falem derit shumë për prezentimin. E qartë dhe inputet. Dua të shfrytëzoj rastin që nëse dikush ka ndonjë pyetje rreth këtyre akteve në ligjor ose NIS direktivës, mund ta drejtoj tani tek ekspertja. Djevoni të lirë, çfarë do çështje që doni ta sharroni më detajisht ose keni nevojë për ndonjë informacion shtesë. Nëse jo, atëherë dua ta falenderoj Verenën edhe njëherë për bashkëpunimin shumë profesional gjatë kësaj periudhe dhe natyrisht edhe për prezentimin e sotëm. Propozoj të vazhdojmë tutje me agendën, me prezentimin rreth digitalizimit të postës së Kosovës, si që përmenda edhe në hyrje. Ne kemi përgatitur me kërkesën e Ministrisë e Ekonomisë, sikundër që edhe aktet në ligjore dhe për EIDAS dhe draft ligji për NIS direktivën dhe aktet në ligjore kanë qenë kërkesë e Ministrisë së Ekonomisë, edhe kërkesa për studimin e informatizimit dhe digitalizimit të postës Kosovës është kërkesë e Ministrisë së Ekonomisë, e cila pasqyron nevojat konkrete të Ministrisë dhe të postës. Dhe si që thash më herët, për këtë qëllim ne kemi bashkëpunuar me Universitetin Teknik Gracit, andaj me zi pres tasho prezentimin që është përgatitur për këtë qëllim nga kolegu in Oliver Bernekët. Oliver, thank you again for being here with us today, and we're looking forward to your presentation. Maybe just a side note at this moment, we will have later on in the afternoon a workshop where we will discuss the findings of this feasibility study. Don mas ide kemi edhe workshopin ku në rreth ekspertësh do të diskutojmë gjetjet e këtij studimi. Thank you. So thank you, Qutim. Nice hello to everybody. Maybe it's possible that you start the presentation in presentation mode. Okay, thanks again. Okay, a short introduction to my person. I'm Oliver Bernecker. I have studied at a technical university and made also a master at Danube University in Krems. And here I'm in this field
the last 25 years being involved in this ID, in these signature topics, and in electronic and physical delivery of documents. And so I was asked, together with Anne and my colleague Gerald, to be part of this study, and I want to start with a special thanks to all the members of Post of Kosovo and RCAP, who gave us very briefly information and always having an open ear for our questions and so on. As I say, thank you to all of you. At the beginning, okay, maybe I will start if this will work, then I can give you, I'm starting with the conclusion, they're starting with the approach we have done, and what are in the end our recommendations to make all the things a little bit better than they are now. First, we have found in our interviews, and this was the introduction I want to give you. First, we started during the pandemic having online interviews to many members of Austrian, of Post of Kosovo, to the RCAP company, and also to the ministry, to find out what are the problems, what are maybe some risk, what are the things they are doing good, what are the things they maybe have chance for improvement. And first, the first thing I think we have to discuss also later on is about a membership of an international postal organization, which is more or less not in that stable connection at the moment. And so maybe there we have some suggestions how to solve it, and also I have some interesting meetings last week with members of Post of Austria, so I can give you also later on some hints about that. The second thing I think we have to we are confronted here is that the volumes overall in physical and mail also in parcel is not that high, and during the pandemic there was a lot of companies who are entering the markets. At the moment where the study took place, there was 46 competitors in the market, small competitors, but also competitors who are only having access to small parts, and Post of Kosovo has the problem that he has to bring the whole country their services, and maybe smaller ones only pick up little regions and so on, and there is a difficulty to be economic beside these small companies. Then there is also, I think, a need of modernization, and there is some legacy and infrastructure missing and so on. And so there is also a need to have maybe some thoughts about how to improve that things. That, in the end, the company Post of Kosovo is competitive and having a chance to be part of this digitalization, which is now and not in the next 10 years. It has started, and there are many things to do. And I think in legal perspective, we have heard in the presentation before, the main things are on the right way, and so digitalization can start. Our recommendation, we have put this in three main topics. First is modernization. The next thing, bringing ideas how to have more trust and more volumes on that physical services which are existing, and how maybe digital services can support physical services, and how this can be done, and we also made suggestions about the approach, how we think, how it's doable. For that, we suggest a three-phase plan
to have first modernization in the plan, having then an digitalization plan prepared, which is more or less a really need to identify what is bringing volumes, what is bringing trust back, and in the end bring back revenues. And we also have identified that maybe there should be some all experts of Post of Kosovo and so on sit together and having maybe, we call it like bomb radar, that maybe there are problems and so on, that we can face this all together. We have done that, and once again, thanks to the open-minded gentlemen and ladies from Post of Kosovo, who supports us very, very well in all our doings. And this is more or less a chance how we can approach, and maybe if we see this a little bit in detail, then there is for all these identification, for all these digitalization topics, we need this EIT first in place, and I think there everything is here on a good way, and in the end there are 21 or 20 direct recommendations, and maybe I go only through it and explain a little bit. So I think the project now is really really in a good stage, where there is a draft, and if this should take place, we recommend that external and internal experts should be involved in that, and I think Austrian experts from Danube University or from Technical University in Graz and so on can support that project really good. The sponsor, I think, is supposed to be the ministry and the owner of Post of Kosovo, and I think if everybody is involved, then I think this will succeed. And the first needed, the next thing is, I already mentioned it, this maybe there are some issues and hints, and we have to take a look of all of it, that we can manage that. And one of these problems which has to be solved immediately is this UPU problem, that maybe for international postal interaction and so on, and also there is a need for software to have everything traced and so on. And the IT infrastructure, I think there is also a need of invest there, because maybe there are missing state-of-the-art infrastructure and a little. They are doing good work, but I think they can do it much more better if they have better equipment and if they have a little bit more support in this to modernize their equipments. Also, this recommendation 6, I think, is one of the most important things for international logistics. There is a software missing for tracing and tracking, and so on. And in the end, the postman in more or less all European countries are using mobile handhelds to have this in front of the door, also to identify the person who is in front of the door. If we have electronic identification, then also these devices are needed and so on. And there's a need to have this tracing and tracking of parcels and letters and so on. And if such equipment is there, then the whole process, and maybe also being member of the UPU, is much more easier. And I think, or we think in the study, and that there is also a need that the citizens of Kosovo have trust in postal services, and maybe there and
it's absolutely necessary that citizens choose Post of Kosovo and not choosing some private companies and so on. And I think we think there is a chance to have an good campaign to get this trust back, and having also the sales team of Post of Kosovo involved and so on to push the volumes. And in many other countries, there are self-service stations established. So when you're entering a post office, there is no need to have this done between, I don't know, 8 o'clock in the morning and 5 in the afternoon. It's done 7/24. It's all the time open and so on. And this self-service is an good part to bring an appropriate service to the customers. If every big project has the need for change management and so on. So we also recommend that here, when this project starts, that change management is from the beginning on part of the project and is financed directly out of the project, because the employees are the first visit of the company and so on. Maybe we also have the idea, and we also want to bring this in consideration, that maybe there is also a possibility to have a soft loan financing of the project and so on. We have discussed this, so maybe you should also have this in consideration. And a very strong digitalization plan, which comes in the end of this modernization part, is more or less the result of that, what should comes out in the end. And if we take a look at all postal organization in Europe, they have also a very strong hybrid mail solution. It's at the moment, it's the electronic letter is more or less substituting the printed letter, and there is a main pillar in all postal organizations that the postal organization can print, can scan, and can transport documents. And because if you have these pillars also, then you are producing physical documents, and physical documents enables the basic business of post, of the postal organization. And beside the physical thing, there should be this economical and electronic business, which is also established in more or less all the postal organizations in Europe. And for example, in Austria, there are also e-commerce platforms in place. If you have your own online shop and you push them to send parcels only with your own company, then it's also a guarantee for not declining volumes for letters and parcels and so on. In perspective of these electronic parts of EIDAS, there is, as we have seen before, a good relation and a good step forward to have everything here in place, and so it's very easy. Because you can start here in Kosovo more or less, you have not that much migration costs, no integration costs, because you can start with a greenfield installation here. And because the most important costs, for example, in Austria was to migrate all the old services, all the old electronic services, you have here a very good possibility to start with a greenfield investment and to push the services. And in the end, I think it's recommended to decide an investment budget to have this in place, and I think
That's it, and I'm happy to discuss this again in the afternoon and all the results and so on. And thanks a lot. And in the end, this is only a plan how this digitalization plan can look like. We have done this more or less in the same way in Austrian Post in Business Solution, and having also there bringing up the volumes. But we are there in a lucky situation. We are having 520 million documents sent per Austrian Post a year, and this is more or less a better situation. So the study have more or less shown the findings in post of Kosovo. Then we have compared that with state of the art, what is state of the art in Europe. We have compared that, what are the best practices in Europe. And then we tried to give a plan and an idea and recommendation how this can be done in Kosovo with the possibilities of state of Kosovo and so on. And yeah. So thanks a lot for the possibility to have a short presentation about our draft of the study, and feel free to have some questions and so on. Van der Schum, thank you very much, Oliver. Nëse ka ndonjë pyetje rreth prezantimit, ju lutem tash keni mundësinë ta bëni. Mirë, besoj që po i runit gjitha pyetjet për pjesën e workshopit, kështu që absolutisht është në rregull. Pra, zonja zotrin, siç pam, ky studim ka identifikuar disa çështje mjaft serioze me të cilat përballet posta e Kosovës. Disa kanë karakter financiar, disa karakter menaxherial, disa karakter të modernizimit dhe digitalizimit. Njërin nga ta, nga këto probleme ka pak edhe karakter politik, që është antarësia në UPU. Pra, rekomandimet që i pam nuk ndërlidhen vetëm me digitalizimin, por shkojnë edhe disa hapa me tutje duke gjetur edhe ose duke ofruar edhe zgjidhje tjera. Si që është edhe ajo me nevojën e rritjes e shqitjes apo të shkallës e besueshmërisë së postës. Për të diskutuar për gjitha këto çështje, po, për diskutuar për gjitha këto çështje, ne kemi panelin e sotëm në përbërje të zonis Fakete Kadiu. Mirë se erdhët, faleminderit për pjesëmarrjen. Kushtuese detyre e drejtores ekzekutive të postës Kosovës, zotin Nazim Rahimin që prezentova edhe më herët, kryetari bordit të Arkepit, profesor Blerim Rejgjën, ekspert i digitalizimit nga Aksesi, dhe Ardi Shitin, ekspert ligjor, avokat dhe ekspert ligjor në projektin Akses. Para se të fillojmë panelin, profesor, lutem pyetjen që ma shumë si koment, apo nështë edhe me hapë debatin në pjesën e dytë. Ne ishim në vizit studimore në Vjenë me kolegë nga posta e Kosovës, edhe unë du të ndaj me ju një përvoj personale. Unë kam jetu prafërsisht 19 vjetë në Vjenë, edhe posta e Kosovës në atë kohë, po foli vitin 2000, e Austrisë i ka përngja paka shumë postës Kosovës, një organizatë shtetërore, shumë ashtu dembele dhe shumë nga dalë punë t'i ka marë. Unë kam punu në Simens dhe ka qenë posta e Austrisë, klientë e Simensit, dhe negociatat, produktet, projektet me ta kanë qenë gjashëm si kurse tani në Kosovë, ku posta e Kosovës konsiderohet pak ma neglijente, ma nga dalë të kështu me radhë. Mirë po transformimi që kemi pa në atje zbashku, ka qenë një ombreslenës, po jashtë zakonisht habitës, prej një ndërmarje, që nështëta u mendu edhe në atë kohë në qarqet politike në Austri, edhe në ndërmarët e teknologjisë, që kjo s'ka jetë gjatë, sepse kjo do të shuhet me këtë trend të zhvillimit. Kemi pa një post, jo vetëm që i ka shpëtu mbi jetesës, por rirganizu të pas konkurencë shumë të madhe që është Amazoni.
keni parasysh tani Amazonin me pas konkurent këtu në Prishtinë, edhe çka kishme ju bë postës. Edhe jo vetëm mi shpëtu Amazonit, por me teknologjit si blockchain, NFT e tjera mu bo lidere në bot me teknologjin. Kështu mendoj që posta Austrisë pa hezitim, pa ndonjë mburje, mendoj që shembulli më i mirë që na mujna me njëk. Kështu këtu kemi kryeshefen e cila fatkesisht nuk mujti më na bashkangjit neve në vizitën vijim, po ju kësha lut herdo kurdo që keni mundësi vizitojeni, sepse shembulli është i prekshëm. Këta kanë qenë ma keqë sësa ku jemi nësët. Edhe kanë arrit me bo këtë transformim, edhe unë mendoj që posta e Kosovës e ka mundësin, edhe këto ja keni përbërë që qytetarëve të Kosovës, klientëve të juj. Faleminderit. Faleminderit shumë, profesor, për këtë fjalë hyrëse që besoj se është një bazë e mirë për të filluar diskutimin dhe debatin. U përmend borxhin ndaj qytetarëve, ju them se sinqerisht jemi duke i trajtuar të gjitha problematikat me të cilat ballafaqohemi. Ajo që është problemi kryesor, ne ballafaqohemi me një teknologji të stërvjetruar. Nuk dua të arsyetohem se nuk jemi paksa dembel, po nuk janë vetëm punëtorë të postës, kjo ndodh në të gjitha ndërmarje publike. Aktualisht jemi duke punuar për me ndryshu pak edhe mëndësin e punëtorëve, sepse ne jemi në shërbim të qytetarëve, ku do ndodhur, me një orar të përshtatshëm për kryerjen e shërbimeve, por them se jemi të penalizuar me teknologji të stërvjetruar edhe me të IT-s, por edhe me transportit. Realisht ne i kemi kryesisht të digitalizuara shërbimet që ofrojme në zyre postare, por kemi ngec pak në përbunimin e letër dërgesave, nuk jemi ende antar të UPU-s edhe në mungon edhe përkrahja ligjore e tyne, sidomos në përcjelljen e track and trace të dërgesave postare. Me gjithate, stafi jon është munduar me ato mundësi që i kem të ofroj edhe zëvendësimin e pamundësis të përcjelljes përmes të UPU-s dhe ne me përkrajën e bashkëpunimin dhe postës shqiptare jemi sot në gjendje të japim edhe gjendjen e të gjitha dërgesave që udhtojnë nga posta e Kosovës. Po thash, na nevojitet shumë punë për të arritur kushtet e punës edhe standardin e shërbimeve që ofron në posta austriake. Dhe jo vetëm në digitalizim dhe jo vetëm në pajisje, po edhe në trajnim të stafit edhe ndryshimin e mundësisë. Faleminderit. Faleminderit, nëse mundem të ndërlidhëm me çështjen e antarësisë në UPU, pa më dhe nga prezentimi që nëse s'ka bëjt dhe në vitin e ashëm, është e garantuar, mirë po, qka pas prillit vitit e ashëm? A është këtë çështje me cilin do të merret qeveria, apo në cilin nivel do të zgjidhet? Çështja e antarësimit i takon në qeverisë, respektivisht Ministrisë të Vijës të inicoj, sepse për të antarësuar në Unionin e Përbotshëm Postare do të jesh edhe antar i OKB-s, se janë kogja disa problematika dhe disa punë që duhet të kryjnë në qeveria për të qenë edhe në antar të barabartë. Me vetë antarësimin në UPU, natyrisht se do të kemi mundësi t'i gëzojmë edhe të gjitha benefitit, por edhe obligimet si antari barabart i UPU-s, qka ne me shumë dëshirë jemi duke përkrahur. Ne aktualisht jemi edhe në përmbylljen e projektit të përcjelljes të mesazheve elektronike për dërgesa që udhtojnë jashtë Kosovës me përmbajtje. Po pikrisht mungesa e antarësimit në UPU, po na vështërson atë segmentin e fundit e përcjelljes së mesazheve, sepse ekspertët tonë veç e kanë arritur ato përmes sistemit të automatizimit të sporteleve tona, por që ja kjo na penalizon që segmentin e fundit, përcjelljen e mesazhit, ende nuk e kemi qartë të definum, po për këte me siguri do të flasin ekspertët e fushës, mos ju përzina shumë. Faleminderit. Nëse mundem edhe një pyetje rreth aspektit të modernizimit dhe digitalizimit, u pa nga rekomandimet që
tani që ka nevojë sigurisht për një investim të shtuar në, në këtë aspekt dhe siç e dim gjithë jo vetëm posta e Kosovës, por të gjitha postat anë këtë botës kanë vështirësi financiare. Cila do të ishte mundësia më e mirë sipas jush që të financohet i gjithë ky transformim digital, ta themi, i postës Kosovës? Transformimi digital kërkon në mjetet të konsiderushme dhe ishte një shumë kogja e lartë. Mendoj se në këtë segment në nevojitet edhe për kraja e akcionarit, por jo vetë me mjetet, por edhe me dhënjën e punëve, ne aktualisht nuk jemi duke i shpërndarë shumicën e faturave, të cilat ishte dashur së paku njëherë në 6 muaj, jemi për mbrojtje të ambientit edhe ekosistemit, me gjithate mendojmë që së paku njëherë në 6 muaj për mes postës ishte dashur të shpërndahen faturat energjisë elektrike, të shpenzimeve të ujit, të raporteve të ndryshme bankare, të raporteve të trustit, apo në formë për mbledhëse. Ende nuk e kemi shkallën e respektimin të mbrojtjes shënimeve personale dhe shpesher balapachohemi edhe me faturat të cilat pazarpuara vendosen në përpallate ku banojnë njerëzit. Po ashtu shpresoj që Arkepi do të na përkrah edhe me inspektimin e operatorve tjerë të cilët ofrojnë shpërndarjen e dërgesave, sepse kemi një numër të konsiderueshëm të bizneseve të cilët nuk bashkëpunojnë me ne pikrisht për shkak të aspektit ligjor se çdo shërbim që ne ofrojmë e rregullojmë përmes marrëveshjeve ligjore ku përcaktohen të drejtat dhe detyrimet. Bizneset e vogla mund të edhe mos të jenë legale, zgjedhin operatorin privat sepse nuk kanë nevojë ta nënshkruajnë kontratën dhe na kanë ndodhur të gjithëve që kemi blerë përmes blerjeve, nga blerjet online, që nuk e kemi marrë faturën për transportin e dërgesës së pranuar. Nuk është faturuar. Posta nuk e ka këtë komoditet, posta e Kosovës punon dhe vepron dhe konform ligjit dhe të gjitha regulorëve të dalura për shërbime postare, kështu që shpresojmë se do ta kemi përkrajen e të gjitha institucioneve që në të ardhmen të respektohet edhe privatësia, të respektohet edhe konkurenca e mirëfillt. Se aktualisht në tregun kosovar kemi një konkurencë jo lojale, jo gjithmonë në përputhje me ligjin. Po, falënderit, po sigurisht zoti Rahimi, Arkepi është organi regulator i komunikimeve elektronike dhe atyre postare në Kosovë. Pra puna ju e ndërlidhe dhe me kornizën ligjore dhe që e pam këtu edhe me gjitha ligjit ekzistuese në Kosovë, por edhe me shërbimet postare. Pam që tregu i liberalizum ka sjellë që vetëm gjatë kohës pandemisë të rritet numri i postave private. Pra cila është rruga, edhe duke pasur parasysh edhe ato që i ngriti zonja Kadir, cila është rruga për të lehtësuar punën e Kosovës, e postës Kosovës drejt zhvillimit më tejshëm të saj, drejt modernizimit të saj, por do shta pa e dëmtuar konkurencën e lirë. Atër përshëndetit për gjithë të pranishmit, posa qërësh për miqtan nga Austria, të cilët kam për një pun të shkëllqyshme në përkrajën e Kosovës, jo vetëm këtu, por edhe në dikastere tjera që kanë ndikuar në zhvillimin e vendit tonë. Unë desha të them ti përmend vetëm dy çështje të cilat i potencoj edhe prezentuesi nga Austria, zotri Oliveri, sfidën e antarësimit në UPU. Dhe kjo është, si që përmendi Oliveri, është çështje më tepër politike se sa që ka të bëjë me çështjen e angazhimit të ministrisë apo postës për të antarësuar në këto organizata. Dhe nuk është vetëm posta Kosovës që e ka një sfidë të tillë, po e kanë edhe ndërmarrje tjera dhe institucione tjera të Republikës Kosovës. Tash, në aspektin dhe pozicionin e Arkepit që ne kemi, ne në tregun e komunikimeve elektronike, gjithashtu nuk jemi pjesë e ITU-s, po ne kemi arritur pas negociatave të zgjatura me partnerët ndërkombëtar dhe me palën serbe që ne të kemi kodin ton ndërkombëtar ku ka rezultuar edhe me prezencë të një operatori me infrastrukturë të kufizuar. E kështu me radhë që jemi të listuar në buletinin ITU-s, por që nuk nënkupton që na jemi pjesë e ITU-s. Kosova tani ka kodin 33
dhe aktualisht ky është kod ndërkombëtar që komunikohet me Republikën e Kosovës. Do më thonë, ne si Arkep jemi në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Linjës dhe me ministritë relevante që merren me çështjen e antarësimit në organizatën ndërkombëtare dhe kemi vlerësuar që aktualisht nuk jemi në pozicion as që të aplikojmë në UPU apo ITU kur dihet se cilat janë kriteret për të qenë pjesë e tyre. Sigurisht kjo ndikon negativisht në performancën e postës Kosovës, performancën e operatorëve tonë që ofrojnë shërbimet e komunikime elektronike e kështu me radhë. Megjithatë, ne jemi të gatshëm, domethënë në çdo moment në që nëse kërkohet një gjë e tillë dhe kemi përkrahje në mes ndërkombëtar për të qenë pjesë e këtyre organizatave, absolutisht do të angazhohemi. Përsa i përket pjesës rregullimit të tregut, unë kisha dashur pak më vonë të elaboroj disa indikatorë që ne si Arkep i marrim nga tregu, nga operatorë dhe ti përmend të gjitha ato, por po e potencojnë veçanti, dhe më thonë numërin e madhë të operatorëve, të cilët aktualisht janë diku rreth 26, por të themi operator konkurent potencial të postës së Kosovës mund t'i numërojnë dikon rreth 20 të tillë. Për faktin që të tjerët, të hyrat që krijojnë nga tregu i shërbime postare nuk arrin vlerën e 20.000 eurove vjetore është fjala, për faktin që ne pranojmë raportet të audituara të gjitha këtyre kompanive. Janë disa operator të cilët vërtet janë konkurent të denjë të postës së Kosovës, po kryesisht në tregun e brendshëm. Kryesisht në tregun e brendshëm. Ne dimë cilët janë ata. Ndërsa sa i përket operatorëve global, siç është TNT, DHL, FedEx, UPS, e kështu me radhë, do të thonë, ata janë operator global, kanë rjet të vetin në gjithë globin, edhe kanë të hyra, gjenerojnë të hyra jashtëzakonisht të larta. Tash, e gjithë kjo konkurrencë, sigurisht që ne si Arkep, për kohën që jemi duke rregulluar tregun e komunikimeve elektronike postare që prej vitit 2011, së fundi është amandamentu ligjin në vitin 2018 me 22 dhjetor dhe ai ligj, më thonë, është në përputhje të plot me direktivat e BE-s, përjashton një dispozit që ka qenë dhe ka parapa një zonë të rezervuar për operatorin publik postar, që ka qenë dikon deri në 100 gram. Ajo zonë e rezervuar tashmë aktualisht është tjekun dhe sa i përket pjesës e kufizimeve më nuk ka, që nuk kupton se ligji është në përputhje të plot me direktivat e BE-s. Ne si Arkep, në nxjerrjen e akteve nënligjore, në respektim të ligjit dhe direktivave të BE-s, kemi nxjerr disa akte nënligjore, disa rregullore. Në mesin e tyre është rregulloria për dhënien e autorizimeve për ofrimin e shërbimeve postare. Kriteret të cilat janë të parapara për të autorizuar, për të ofruar shërbime postare janë në përputhje të plot me direktivat e BE-s. Dhe këto rregullore janë bo bashkarisht me ekspert evropian përmes ekspertizave evropiane që kërkohet do e mos që hyrja në treg të jetë sa më e lehtë për ata të cilët dëshirojnë të hyjnë në këtë treg. Nuk duhet të ketë bariera dhe ne i kemi eliminu të gjitha të bariera. Unë e mbaj mend që fillimisht për të hyrë në tregun e shërbime postare ka qenë një licencë prej 5.000 euro për të paguar nga një palë që do me ofru shërbime, për të pas 10 vetura, zyre, kompjuter e kështu me radhë. Më thonë kanë qenë një mal bariera që e kanë kufizu hyrje në treg apo të bërit biznes. Gradualisht, duke u rishikuar në komunikim edhe me ekspert ndërkombëtar, marrën ekspertizave kështu me radhë, më thonë, të gjitha këto bariera janë ullë në zero. Dhe kjo është kërkes në se cilin raport të Komisionit Evropian, ku ne duhet të implementojnë ato konkluzione, ku kërkohet që gjdo barierë, gjdo tarif që kërkon licencë ose pagesa për licenca për tyrën treg duhet të eliminohet dhe ne këtë e kemi bërë. Kështu që vërtet pajtona që ndoshta nuk kemi arritë që tregun të mbikëqyrim në masën
e duhur që vërtet i kontrollojmë, verifikojmë, inspektojmë të gjithë operatorë për faktin që resurset njerëzore kemi jashtëzakonisht të mangëta, po pjesa tjetër e hyrjes në treg është komplet në përputhje me rregullativën që kemi. Mbetet sigurisht punë, mbetet për të ushtruar resurset njerëzore në kuadër të arkipit për të bërë verifikimin e këtyre operatorëve, por është sfidë edhe për ne që nuk kemi mundësi që me një herë të rekrutojmë njerëz, janë procedurat e rekrutimit e kështu me radhë. Do të thonë se përket kësaj çështje kash nuk e kisha zgjat më tepër. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Rahimi. U përmend një mori çështjesh rregullative dhe ligjore, dhe këtu kemi edhe ekspertin ton ligjor i cili ka qenë i përfshirë në hartimin ligjeve dhe akteve ligjore që i prezentuam më herët, mirë po njëkohësisht në përditshmërinë e tij profesionale merret shumë edhe me çështje tjera të legislacionit sa i përket të bërit biznes edhe ndërmarrësis, prandaj jam kurioztar ti dëgjoj komentet tuaja. Fillimisht dashta vetë shkurt, masi po jemi në të njëjtën ditë në mbledhjen e Këshillit Gjyqësor të Kosovës, sa e mora informacionin që është votuar zgjedhja e kryetarit të ri të gjykatës komerciale, kryetarit të parë, kështu që prej sot një gjykatë e re është funksionale në Republikën e Kosovës. Kjo është lajm i mirë për gjithë sektorin privat, po edhe për ndërmarrjet publike. Për me dalë te tema për ku ja nisëm. Është interesant, gjithë ne me digitalizimin edhe me postën kemi fillu të merremi kryesisht më shumë për si rezultat i Covidit. Në ato restriksionet e para, po i tregoj, ne kemi klient kompani të mëdha në Kosovë të cilat merren me edhe me tregti online. Edhe në ditën e parë të restriksioneve, puna e parë që ju erdhën në mendje gjithëve ke si të fillojmë me dërgesat. Promovimi më i madh i e-tregtisë në Kosovë ndodhi si rezultat i një situate të jashtëzakonshme. Ajo që kam ka bërë shumë përshtypje është se gjitha kompanitë kanë bërë një zgjidhje. Disa kanë filluar të bëjnë dërgesat vetë, të çfarëdo lloj produkti, qoftë ushqimor, qoftë tekstil, qoftë produkte të IT-s, po një pjesë e tyre kanë angazhuar kompani të jashtme, të cilat nuk kanë pas licencë nga Arkepi. Kanë angazhuar kompani për ofrimin e dërgesave postare, kushtimisht po i them, kompani radiotaksi, edhe gjithë ata që kanë pas drejt me qarkullu në ato kufizimet e përgjithshme që në vendosën Kosovë. Këto po e theksoj si situatë për shkak se posta Kosovës atëherë ka pas momentin ideal për me ndërhyn treg si një operator i licencuar me gjitha llojet e licencave për gjitha llojet e dërgesave, ti përfshim duket edhe licencën e institucionit financiar jo bankor, keni pas edhe në atë kohë. Do të thotë edhe për sistem të pagesave dhe për gjitha, dhe gjitha këto janë ofruar nga operatorët e palicencuar, për derisa i kemi pas postën e Kosovës. Profesori e përmendi një krahasim me postën e Austrisë, që ka funksionuar shumë mirë gjatë asaj periudhe, se unë prej kolegëve në Austri e kom kuptuar çka ka ndodhur. Posta e Kosovës nuk është pa në atë kohë në situatën kur ka pas mundësi me pas zhvillimin më të madh. Nuk po jap si kritik, thjesht një situatë e cila na ka kap gjithve pa pregaditë dhe kemi ardhur në një pikë kur disa janë zhvilluar e posta ende ka qenë ende ka ngel në ato fazat e saj. Sidoqoftë ne për këtë çështjen e sigurisë kibernetike edhe për këtë kemi filluar më shumë të flasim prej kohës Covidit. Nuk e kemi pas shumë të theksuar as si prioritet e as nuk i është dhënë rëndësia e mjaftueshme prej qeverive paraprake. Nuk e di arsyem pse kjo ka ndodhur. Ne kemi pas një periudhë shumë gjatë kur kemi kërku miratimin dhe ndryshimin e ligjeve për nënshkrimet elektronike. Ju e dini problemin e theksuar në Kosovë që ka qenë me pranimin ose mos pranimin e një nënshkrim elektronik. Më tutje ne kemi pas një situatë shumë të vështirë në sektorin privat ku kontratat që na kanë ardhur prej jashtë kanë ardhur me nënshkrim elektronike e autoritetet në Kosovë, ti përfshi prej autoriteteve bazike të kësaj fushë, si që është Agjencioni për Regjistrimin e Bizneseve, të njëjtat nuk i ka pranu, për të njëjtat ka kërku 100 dokumente për cilëse, akt notarial, vullja, apostile, gjitha këto nuk kanë as sens. Tutje kemi rastin e shumë shteteve që vullet apostile, që është akti më i lartë i autentifikimit të një dokumenti ndërkombëtar, e lëshojnë si vullë elektronike.
edhe ato janë shumë problematike se një pjesë e autoriteteve në Kosovë nuk i një. Implementimit i kësoj direktive në legjislacionin e Kosovës, unë mendoj që aspektin më të rëndësishëm e ka fillimin e një rregullimi të mbarë të sektorit të sigurisë kibernetike, edhe mbi të gjitha ofrimin e mundësisë që shërbime tjera pastaj në një infrastrukturë të sigurt mund të zhvillohen tutje. Draft ligji është përgatit, rregulloret, aktet nënligjore janë përgatit, tash unë gjithmonë e thom, asistenca teknike dhe donatorët mundën me ndihmu vetëm deri në këtë pikë. Në pikën e nxjerrjes tyre, votimit tyre, nënshkrimit tyre, i mbet qeverisë që ta shohim se si do të veprojë tutje. Gjithsesi, për çfarë do sqarimi që mundemi me dhonë ne në cilësinë e ekspertëve që kemi qenë pjesë e procesit, jeni të mirë se ardhur për ashtroni pyetje. Faleminderit shumë, Ardi. U përmend në rekomandime edhe çështja e konkurrueshmërisë së postës. Një pyetje konkrete për ju, profesor, a mundet me qenë të zëmë e-tregtia ose krijimi një platforme të e-tregtisë si një mjet për si them fuqizimin financiar të postës së Kosovës, por edhe për rritjen e gamës së shërbimeve për klientët. Faleminderit, kujtim. Po, unë tani këtu edhe në sallë, po shoh kolegët mi nga fusha IT-së plot, edhe platformat e tilla si e-commerce që tani janë të gatshme dhe besoj as unë edhe as kush edhe as posta e Kosovës apo as një operator tjetër nuk është interesum që të zhvilloj diçka të tillë, thoj zatë themi ta zbuloj ujin e nxit, por ta shfrytëzoj këto, edhe unë mendoj që tani koha nuk është që ne ta zbulojmë rrotën, por ta lëvizim këtë rrotën dhe platformat e tilla që ju përmend dhe që ju diskutuan edhe më herët si forma të rekomandimit ato ekzistojnë, dhe unë mendoj që posta e Kosovës po dhe këtë operator duhet të integrojnë këto në sistemet e tyre. Ashtu që posta ta bëj biznesin e vetë kryesor, që është dërgesa, edhe gjithë operatorët që kryjnë shërbime, ata e kanë problemin matë madhe kanë si me dërgu dërgesin. Se me ble me porosit online, kjo existon, por si me shpërndatit e klienti fundor, kjo është sfida që kam pas gjithë prej para pandemis, gjatë pandemis edhe tani. Kështu që për postën e Kosovës, u tha dhe rekomandimi maherët, është integrimi që i vjen me përkthy tani digitalizimi dhe është ky transformimi që drejtoresha tha me shumë drejt në mindset i ri. Tani këtë logjikë në softverit ju mbetet juve me integru në sistemet e juja të mbrendshme. Ashtu që jo vetëm një platformë, po çfarë do platforme që është për e-commerce, ju klientit mund të lidh kontratë me juve dhe ta transformoj ato në mesazhe, në hyrje në sistemin e juaj. Dhe kjo është detyra tani e transformimit digital që e pret edhe postën e Kosovës, po edhe gjithë antarët gjithë të tjerë që po operojnë këtë rreth. Po posta e Kosovës duhet këto ta bëj sa më shpejt dhe gjithë ata që operojnë treg, mi thonë që këtë punën e dërgesave na mirëmi. Që ku ki interfejsin mu lidh me neve, që kjo është funksioni, kjo web servisi, shënimin, adresën, datën, çmimin, gjitha parametrat tjerë i marrim përsi për ne dhe i transpozicionim matutje. Kështu që kjo kishë me qenë që një hapi parë që posta të integrojnë në shërbimet e veta, por kjo, tha drejtoresha, kjo lidhet me kosto, lidhet me upgrade të sistemit aktual, të, sepse pajiset që i kemi pa dhe që i kanë raportu kolegët e IT-së, tani më veç janë të jo të vjetëruara, po ato figurojnë sigurisht edhe me vlerë zero në librat kontabël të juaj, sepse në pajisje mbi 10 vjet vjetra, kjo e do një upgrade të sistemit aktual, e do një upgrade të softverve aktual që i keni aty, edhe gjithsesi me bo gati për tregun që po vjen. Ardhe e tha që posta nuk u pa gjatë pandemisë, po unë po them ne nuk duhet shumë të shikojmë të kalumen edhe të vajtojmë, po ne duhet të shojmë që ka bojmë ideja që bojmë tarmën dhe ideja krejt diskutimit dhe studimit është ku është posta sot 2 vjetë, ku është posta sot 5 vjetë dhe ku është posta sot 10 vjetë. As një veprim në sot që e bojnë nuk kam e ndiku drejt nesër, por mas një viti, mas 2 viteve kështu me radhë. Kështu këtë drejtim sa ma shpejt që integroni platformat e tila, ma shumë pun kini me gjenru vete dhe ma të qëndrushun kini me mbonë, kini me mbet në tregun lokal e tjerë. Kjo pa dyshim tani lidhet me ato me cyber security dhe me infrastrukturën ligjore, e përmendi edhe Oliveri, sfida kryesore së do është identifikimi dhe autentikimi. A jeti pranu si fundor që pëtë adhëm, mës pëtë adhëm malin dërgesin e dikuj tjetër, edhe si e vërtetojmë që ti je ai që pëthu që je.
Kështë këto mirë është ligji për autentikimin dhe shërbimet e besumarve që kalu, aktet në ligjore që i përmendi maherët zonja Schmidt ato besin i detyre madhe Ministrisë të Ekonomisë, sepse ajo është përgjegjës që merë përgjegjësin këtë drejtim, ajo është një bare madhe teknike njerëzore që kam ju në vëhu Ministrisë, mirë po këtojnë detyrat e qeverisë me ofru ambientin e mirë të punës, dhe nëse dhe kjo bëhet, në mendoj që posta e Kosovës tani ka më lehtë edhe me identifiku pronarin e fundëm, edhe me autentiku sakt pronarin e fundëm, ndërsa integrimin e platformave është i pashmangshëm. Sa më herët që e bëni, më mirë për juve. Faleminderit shumë, profesor, para se të kalojmë tek çështja e indikatorëve për rregullimin e tregut që përmendi zoti Rahimi, më herët dua të ndërlidhem me këtë dhe me rekomandimin për nevojën e rritjes së besueshmërisë postës së Kosovës tek klientët e saj. Sigurisht që njëri nga faktorët është edhe aspekti i ruajtjes privatësisë, që ndërlidhet edhe me sigurinë kibernetike në veçanti. Edhe kisha dashur që ta bëj një pyetje për gjithë panelin se çka duhet bërë në këtë aspekt, në aspektin e privatësisë, a është legjislacioni ekzistues në Kosovë i mjaftueshëm, a është në linjë me legjislacionin e BE-s dhe në veçanti me GDPR, si dhe ku qëndrojmë me një fjalë tek privatësia edhe tek siguria kibernetike. Fillojnë, po shoni privatësia, kjo është në një tim jashtëzakonisht e madhe dhe mund të shiqohet në aspekte të ndryshme. Unë ligjëroj lëndën e njëjtë në Universitetin e Prishtinës, që quhet Data Security në nivelin bachelor, por ne aty e trajtojmë nga aspekti teknologjik, jo nga aspekti ligjor dhe ndoshta jo nga aspekti social. Privatësia ka tani kuptime të ndryshme në shoqëri të ndryshme. Diçka që është private për Gjermanë nuk është shumë private për neve, sepse shoqëria jonë ndërtua si soje dhe për neve, për shembull, sa kemi rrogën është çështje e shoqënisë mirë që kena, për derisa për Gjermanët është çështje shumë private. Edhe kështu na kemi ardhur në dallim shumë i madh me asaj që është private për neve dhe çka konsiderohet private dhe vendet e tjera. Dhe kështu është normale për neve që po të keskoja, na vjen faturën e rrymës hapur te dera e shtëpisë. Nuk është ndonjë gjë e madhe sa kilovat e kena harxhu, se fatura është e hapur, ku ishtia tha që e ke harru këto dhe e shpërndan edhe fëmijët vet, diçka e papranueshme jashtë. Mirë po, edhe shoqëria jo nga dalë po lëviz në këtë drejtim, edhe Kosova. Nuk ka tani më si kur para 10-15 viteve kur i kemi lanë letrat e dera dhe i kemi shpërnda. Kërkesa jone gjithve është që të marim faturën, shtjellën kuvert dhe vetëm zoti i shtëpisë ose ata që panojnë aty ta hapin. Kështu në këtë drejtim edhe ne po lëvizim. Edhe pse korniza ligjore me keqardhje thëm ka qenë fuqin Kosovë, Kosova ka pas një ligj nga viti 2006 për shërbimet e shoqërisë informatike. Besoni ose jo, Parlamenti i Kosovës në vitin 2006 ka aprovu një ligj, një i këti ligji thot dokumentin në formë elektronike është i barazvlefshëm me dokumentin e letër. Po pse se kemi zbatu, sepse s'ka pas kërkesa as prej atyne të tjerëve, as prej qytetarve për një veprim të tillë. Nështë ta ka qenë kërkesa të izolume, individuale, po jo të mëdhaja. Edhe thjesht kam betë si tillë në letër. Por tani, më menej ka orë koha që ta zbatojmë, sepse kërkesat jo në rritë, kompatregu i Kosovës më veç është një tregë shumë vibrant, shumë dinamik, në pashojmë edhe kompanit mëdhaja që po hapën dhe këto kanë kërkesa tani evropiane. Kërkesa për mbrojtjen e sigurisë dhënave, për dërgimin e faturave, për gjitha këto. Kështu mendoj që korniza ligjore është vetëm duhet zbatohet dhe sa më shpejt ta kuptojmë dhe ta përkthejmë në terma teknik, është më mirë për gjitha kompanitë që operojnë në treg. Vetëm kisha, më fal. Kisha ndërhyrë në lidhje me ligjin privatësisë, ju tha që është e pranueshme në shoqërinë tonë, ndoshta është. Mirë, po neve si postë na kushton shumë. A e far pranushme. Se faktikisht kesko dhe ujstjel si përbojnë shpërndarën e faturave pa kovert. Se s'kanë drejt një full kovert, se vetëm na kemi drejt. Po, sikur ata ligjit të kishtë obligu që t'i fusin faturët e vetë në kovert, edhe të hyra tonë të rrishë, nësa e do të marrë për mes neve. O, dhe shka pa pranushme që po kalon ka qëllet, edhe s'po di që apanohë me inspektoriat që po lejojnë të stane. Në nuk di që fardënime shkanë, faktikisht, për shpërndarjen e faturave pa kuvert. Do shta, zotë një rajinë, kishmë të nëjabë një sëqari ma detajumë. Mirë po, ne e po në kushtonë, mjaftë shumë, se i postë.
mendoj që duhet të ndërmirë dhe shakit rritim. Qështja privatsisht, dhe më thonë, është e institucionit për privatsi dhe informacion. Qështja e regulimit tregu të shërbime postare është qështje e cila regulon Arkepi për këtë pjesë mund përgjigjet. A duhet fatura e hapon, a duhet e mbyllur, dhe më thonë, a ka qështje privatsis aty, apo nuk ka e vendos veç institucioni i privatsis dhe informacionit. Dhe më thonë, ka shumë. Në vetë faktin që fatura është e hapën, edhe vjen inkasanti e lend faturën pranderës, fryjnë e rabatë dhe shkën të kushiu. Edhe fëshive dhe në dhanë të mija private. Dhe më thonë, po përshkelit ligjë privatsis. Po pse s'po mbi këqyrët, pse s'po implementohet? I ndërrum Gjermani faturë për rrëmë nuk të vjen kur të shpia, edhe në Austri. Kur? Që janë kolegë nëse ju shkën t'i në faturë, dhe më thonë, ka mundësi edhe forma tjera për me dërgu faturën, më rëshë dhe në formë elektronike. Po, dhe më thonë, une pajtona që aty mund të ketë elemente që cenohet privatësia dhënave, por me gjithat thashë që nuk mu i me dhonë mendim edhe me përgjithësi për faktin që nuk e menagjëm në atë, nuk merrim me atë pjesë. Është institucion tjetër që merret me çështjen se sa është e ndjeshme privatësia atyre dhënave që në fakt faturave të cilat dërgohen të hapura tek klientët. Është çështje e institucionit agjencisë së informacionit dhe privatësisë. Po. Ekskluzivisht e tynë, ata mund me dhoni të interpretim sakt për këtë punë. Edhe kanë dhamë, sa e dhjim. Faleminderit shumë, ta dëgjojmë edhe mendimin e ekspertit ligjor, pastaj vazhdojmë me zonin Kadiu dhe zoti Berneker e ka kërkuar fjallën poshtë. Jo, në shkurtimisht, dashta me dhoni qartësim të pjesa e privatësisë. Na në vitin 2019 ka hyrë në fuqi ligji i ri për mbrojtjen e dhënave personale. Ne ligj për mbrojtjen e dhënave personale kemi shumë moti. Ashtu që siç e kemi pas edhe ligjin për shoqërinë informatike, tash sa është zbatu, sa nuk u zbatu, po e shmangi për këti debati, po flasë për infrastrukturë ligjore. Ligji i ri për mbrojtjen e dhënave personale është compliant, do të është në përputhshmëri me GDPR-in ose direktivën për mbrojtjen e përgjithshme të dhënave. Standardet e ndëshkimit të gjobave janë po thuaj se të ngjajshme me ato në GDPR, do të një kompani e cila bën shkeli ose përpunim të jashtë ligjshëm dhënave personale, e njëta mundet me u gjobit në përqindje të caktuar të qarkullimit saj vjetor. E veçanërisht në kohën e sot me kur një pjesë madhe të kompanive i kemi cross-border companies, do të kompani me prezencë ndërkufitare, ku e kanë një zyre ose një prezencë qëndrore në ndonjë shtetë bashkimit evropian, atëherë ajo gjoba shkon të uritë se Agencia për Informim dhe Privatësi e Kosovës komunikon me Agencin për Informim dhe Privatësi të shtetit BE-së dhe ajo bëndi bëtë EU matter, bëtë qështje e BE-së. Dhe tëtë infrastruktura është e mirë për këtë qështje. Unë diçka habit në, gjithë flasim për këto fakturat që në vinë e në alien të dera, jo vetëm të Kesko, është ujësielësi, në fakt është edhe komuna e Prishtinës në ato të tatimin pronë, do të gjithë neve në lojnë atë tatimin pronë që në ka imbyllën, gjithë atë donët, pastrimi, qka ka, ka plët fatura, unë e di e kom edhe një banes të në qytet, aty vinë, shtu duhet me shku me imbledh me qesë ato faktura sa vinë, si do qoftë, ato kur vinë, gjithë atë donët jënë të shpallosuna, edhe gjithë kush mundet me pas qasjen to. Nuk janë disa dënat shpallosuna, për shembull numri personal, po është emri i babës, që është një informat ma e tepërt se sa që kërkohet prej ligjit për përpunimin. Është borgje, është konsumi energjisë e tjerë. Unë nuk dindo një rast në Agjencinë për Informim dhe Privatësi që është ngrit prej konsumatorve për këtë qështje. Nuk e kom ngrit asun. Po mu marsuetot që nuk e kom ngrit. Ne avokat zakonisht punë tona i përfundojnë fundit. E mira me këtot klientve. Po ajo është paka shumë si punë arkitektit me shpinë. Ato nuk duhet me ngrit pa di, po duhet me ngrit ankes mas pari në Agjencin për Informim dhe Privatësi dhe ata kanë mekanizmat mjaftushëm ligjor për me vendosë edhe sankcione dhe gjoba dhe për me ndërpreni praktikë caktume. Jo prej Agjencis për Informim dhe Privatësi, gjoba ma e vogël është diku 40.000 euro në duket, kështu që nuk përflasim për pak. Jo, shkon deri në përqindje të qarkullimit. Në përqindje të qarkullimit vjetor të kompanit. Qarkullimi vjetor i kompanis i Keskos në këtë rast,
i ndëruar është shumë i madhë për shkak se vlerë ndëshet energjikë, shtu që ju rekomendoj të angresni si qështje dhe ajo një ndimon më ndihë dhe juve në atë që ndoshta me fuqizu... Një shpesoj që i përfaqësus të keskës nuk kemi këtu, se këto këshilla ligjore që i dashmën, të shka këtu një të rrë. Vështë jemi në live stream. A live stream jemi, oke, edhe ma mirë. Ta shvem nesër së rastë të përshkojë. Unë deshta vetëm të ashtoj këte se shpërndarja e faturave, po mendoj të pa zarpuara, në disa raste nga disa operatore dhe të zarpuara, por jo nga posta e Kosovës ka ndikua dhe në prishje në imajit të postës. Edhe është një element shtes që ka ndikua ndoshta dhe humbje në besimit të qytetarve, sepse jora lëherë kemi pa edhe disa faturat të zarpuara të vendosura të kontejnerat e betorinave, që nuk ishte puna e postës, mirë po tërkohen jena balapachu, ja ku po i lejnë postjerët, dërgesa tuaj, që në fakt nuk ishte puna e postierit tonë. Mendoj që në kohën e pandemis, posta e ka humbë momentumin, por edhe ajo është ndërlidhë me mundësit teknike, edhe me ndoshta shpejtësinë që mund t'i ofrojnë operatorët privat ekonomik, sepse jo në largë matë shpejt për të vepruarë, sepse nuk i nënshtrohen procedurave që duhet i nënshtrohet postë. Vetëm këto deshta mundërlidh pak të humbja ndoshta në një farë mënyre të besimit dhe i shërbimeve postare dhe këthimi i besimit i cili është prioritet i uni, por edhim që kem akoma punë për të mbrirë beso shmerin që e kishim dikur. Falënderit shumë. Oke. Atëherë, Zoti Rahimi kishte në plan paraprakisht na jap disa sqarime rreth indikatorëve për rregullimin e tregut. Para se të kalojmë në rundin përfundimtar. Oke, do të thonë, në bazë donave që na i kemë pranu këtë vit, e kanë të bajnë për vitin 2021, të në tregu i shërbime postarë në nivel vendi ka vlerën rreth 10.5 milion euro. Do në është një treg 10.5 milion euro me volum të dërgesave dikun rreth 7 milion euro, në fakt 4 milion euro që është numër shumë i vogël i dërgesave në raport me vendet për rreth. Në hulumtimin tim që e kam pas në vitin 2019, po i referohem edhe dy vendeve fqinje, Republikës Shqipërisë dhe Republikës Malit Zi, volumi dërgesave në vitin 2019 në Republikën e Shqipërisë ka qenë dikon rreth 23 milion dërgesa. Ndërsa tyra ka pasur vetëm prej shërbime postare 14 milion. Po flasim për Republikën e Shqipërisë në vitin 2019. Ndërsa Malit Zi ka pasur dikon rrëth 23.5 milion dërgesa në vitin 2019, ndërsa tyra ka gjeneru, dhe më thunë, dikon rrëth 25 milion, kure krasojmë që i ka dikon rrëth 600.000 banor. Ne po flasim, dhe më thunë, për një vend ku ka qarkullim jashtëzakonisht të vogël të numrit të dërgesa që u prezentua dhe në prezentimin e Oliveri, dhe më thunë, ku tendenca dhe kërkesa duhet jetë shumë e madhe edhe të arrihet që të hyrat jenë shumë të mëdha. Së fundi, dhe më thonë, ndarja tregut në raport me postën e Kosovës edhe me përsa i përket ofrimit të shërbimeve postare, është 68% të tregut e ka posta Kosovës, ndërsa 31.10% të tregut e ka në operatorët privat. Përsa i përket volumit të dërgesa, ndërsa të hyrat dalojnë shumë në raport me volumin e dërgesa. Dhe më thonë, operatorët privat kanë dikun rreth 65% të hyrave, për faktin që shërbimet me operatorët privat janë më të larta. Përfshi këtu, DHL-in ku për një dërges deri në 250 gram, për shembull, ka në trafikën ndërkombëtar 23 euro, në tarifa më ulët.
Indikator tjetër që ka ndiku, dhe më thonë në konkurencën, ka qenë pandemia e Covidit, e cila deri në me fillimin e saj në Republikën e Kosovës kanë qenë të evidentuar diku në rreth 17 operatorë. Nuk ka qenë numër jashtëzakonisht i kapshëm i madhshëm mesatar që i parafërt edhe me vendet e rajonit. Me fillimin e pandemisë, si pas kërkesave të qytetarve, konform situatës COVID-19 që ka qenë për blerjet produkte, furnizim e produkte, atëherë ka qenë një lëvizje jashtëzakonisht e shpejt e bizneseve ku kanë hynë tregun e shërbime postare edhe vërtet mërna një viti është rrit numëri operatore 100%, prej 17-ve dikon 21, 2, 3, shumë e radhë. Po e përsëris që një pjesë e tyre nuk jënë aktiv. Spaku 8 ose 10 për i tyre nuk jënë aktiv. Edhe pse figurojnë në regjistrin e operatorve nuk jënë aktiv. Unë letë dikon të themi që në rrët 35 gjithsejt, një pjesë e tyre thash që kanë tyra pak më dvogla, edhe nuk konsideron që janë konkurent me postën e Kosovës dhe operator tjerë privat. Qa ka ndiku që konsumatorit të drejtohet rrëth drejt operatorve privat? Sigurisht që ka qenë qasja me letë. Me një numër telefoni ke kontaktu se cilin operator privat edhe ja ke dorëzu një mall, një dërgesë për me dërgu dikun tjetër. Ju lutem të regoni a ka një mundësi tillë posta e Kosovës që me një telefonat me ardhë me marrë një dërgesë ku do që unë e kërkoj. Nuk e kanë. Kjo ka ndiku dukshëm që klientela zhvendoset prej postës tek operator privat për faktin që operatori privat ka shkuja ka marrë aty ku e ka kërku konsumatori. Numri të angazhuarve në sektorin postar dikunor është rreth 1500, dikun si pas vlerësimit ton janë rreth 180 pika të qasjes për të kryu shërbime postar nivel vendi, të në disa dhënë në statistikore që ne kemë pranu këtë vit nga operatorët postar. Në sektorin postar, dhe thonë, detyrat janë të ndara dhe të përcaktuara me ligjin dhe direktivat e BE-s. Politikat dhe legjislacionin primar e bën qeveria Republikës Kosovës, ekzekutivi, për mes ministrisë. Regullimi i tregut bët për mes Arkepi që ka detyrat të caktuara se si të bëtë regullimi i tregut. Nërsa pjesa ofrimit të shërbimeve sigurisht që është çështje operatorëve dhe postës Kosovës, ku nevojitet vërtet një updateim ose një freskim, një modernizim, një investim. Kjo e fundit investimit, do të thonë, është elementi kyç që nuk e ka posta Kosovës, ose nuk e ka posta deri tash. Ne po flasim këtu kot për informatizim, digitalizim, e kështu me radhë, kur ti nuk i ki investimet, nuk i ki parat për me investu në këto shërbime. Të gjitha këto që ne po i përmendim bin poshtë, kur ti nuk e ke mundësinë e investimeve për të zhvilluar shërbimet. Unë mendoj që kjo i mungon postës Kosovës edhe kjo ka qenë ndoshta handikepi më i madh që i ka ndodhur deri më tash. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Rahimi, kemi kohë edhe për nga një deklaratë përfundimtare nga gjithë panelistët. Do të fillojmë me zonjën Kadiu, pastaj profesorin Regja, Ardishitin dhe pastaj përfundojmë me ju zoti Rahimi. Është e vërtet që postës e Kosovës nevojitet investim, po ndoshta kena qenë edhe handikepuar që në kohë më parë nuk kemi arritur të imbulojmë dhe shpenzimit, ofrimit e shërbimit universal postar që është grumbulluar në ndërvite dhe nuk kemi pasur mundësi të përballim edhe investimet kapitale kryesisht në këtë sferën e teknologjisë informative dhe transportit që janë çështjet bazike për postën e Kosovës. Prandaj sot operojmë me një teknologji shumë të vjetruar
edhe presim një përkrahje qoftë në kompenzimin sa do të vogël të humbjeve të krijuara në ofrimin e shërbimit universal postar, shërbimin në bazë, që sinqerisht as një operator privat nuk e bën këtë çështje sepse nuk ka mundësi të përfitojë nga shpërndarja e këtyre dërgesave. Edhe t'i kthehemi atëherë një të ardhmes më të sigurt, fillimisht duke u pajisur me pajisje të mirëfillta të teknologjisë informative, e cila do të na ofron edhe mundësinë zhvillimore, edhe një ofrim të shërbimeve më cilësore dhe natyrisht edhe një të ardhme më të sigurt për shërbimin postar, po flasim për postën e Kosovës, ndërmarrjen publike. Sepse të gjithë ofertuesit e shërbimeve postare të sektorit privat, shumë më lehtë arrin edhe të furnizohen me pajisje, edhe të investojnë në ngritjen e kapaciteteve edhe të pajisjeve të teknologjisë informative, se sa posta e Kosovës e cila duhet t'i përkrah edhe t'i përcjell të gjitha ligjet e prokurimit, ku edhe penalizohet, që kushtimisht edhe sot ta kishim përkrahjen financiare për modernizimin e shërbimeve postare dhe digitalizimin, neve minimum edhe 3 muaj do t'na merë koha e procedurave të prokurimit për furnizimin me të gjitha çështje që na nevojitë. Mirë, po në mbetet një vullnet i mirë, në mbetet një vullnet i punëtorve, që të shpresojmë që edhe me këtë kapacitet të cilin e kemë të operimit, të mbajmë këtë tregë deri sa nuk do të na vjene një përkraje, e cila konsideroj është jetike për postën e Kosovës. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Zonja Kadiu, profesor. Faleminderit, kujtim. Un po t'jap shtjar zakonisht drejt drejtori që ju duhni tani me besushmërin që përmend më herët. Është koha që ju ta ktheni besushmërin të posta, që këtë alarm ta ngritni të pronari, të aksionari, sepse ata tani kanë një mundësi që t'ju mbështesin financiarisht, marrin kredi dhe të mbështesin transformimin digital të postës. Raportet që i paraqiti zoti Rahimi lidhur me rënjën e dërgesave, ne i pamë edhe në Austri, kur ishëm që dhe posta Austris, për kunder performancës të mirë që ka, rënja e letrave është në ramje sipër. Unë e kom para tani raportin para vetës që keni marrë dhe ju, ku atje rënja e letrave është në zvoglim, por volumeni punës e tyrave është rritë. Të japë një paradoks që për mua, edhe pse ekspertit teknologjisë, një ashtu një thënje një të mirë që kuptova në Vjenë, tha një për prezentimeve. Po munduhem ta citoj që ta bëj qartë me juve sa shumë jëmë përkushtu për punën e vetë. Edhe Zoti Oliver reprezentoj si një tendenca e postës që të komunikojmë edhe me klienteri, jo vetëm për mes e-mailës, po edhe me WhatsApp, edhe me Viber e tjerë. Dhe tani këtu lind ai mentaliteti mendësia, jo vetëm me adresu me e-mail që konsiderohet kanali vjetër i komunikimit, por mesazhi t'ju vjen në WhatsApp, sepse kjo është kanal pa pagesë. Edhe shumica e atrive që nesër do të jenë klient juaj, ata nuk kanë me komuniku me zë ose me mesazh, por me WhatsApp, me Viber, me teknologjitë më të reja. Kështu që transformimi digital i postës është i pashmangshëm. Ose keni më transformu, ose nga dalë tregu të t'ju largon nga puna. Ne i pam indikatorë që nuk janë të mirë, edhe pse i ha keni 65%, 68% të tregut, por volumi është në anën tjetër. Që edhe kjo është një sfidë, një barierë për juve. Por prej kësaj që thatë, unë e kuptoj që ju e keni kuptu drejt, unë veç po ju lusë dhe po ju nëzisë që ta merë një raportin e studimit fizibilitetit, ta trajtoni me gjithë stakeholders, me gjithë palit e interesit, në rendë parë me aksionarin, sepse në ta është i shprehu një përvoj 100 vjeqare e transformimit postës e Austrisë me një ndryshim, me një transformim suksesi të prekshëm. Dhe nuk po flasim për transformime ndoshta nëse botja, transformime të sakta, sepse këta kanë kalun periudën e njëjtë. Kështu që unë më besoj edhe me këtë diskutimin këtu, edhe me studimin e vizibilitetit, ju i keni pas qarta, po tani edhe aksionari, edhe shoqënia kanë qartë që transformimi dhe investimi është i pashmangshëm, sepse transformimi pa investim, këtë flasim.
Që kjo ka kosto direkte, ka kosto të personelit të infrastrukturës, por të në të domosdoshme që t'i kemi shërbimet e atë cilat ne i presim në 10 vjetë që në radhës. Faleminderit. Po ndërlidh në matë që tha profesori Blerim, po flasë tash në cilësit një përfaqësuesit sektorit privat, kushtimisht. Shërbimi postor i dërgesave që i nevojitet sektorit privat nuk është domosdoshmërisht dërgimi i letrës fizikisht nga pika A në pikën B. Tash po flasim për metodat reja të komunikimit, të qarkullimit e tjerë. Shërbimi që ne kryesisht për cilin e përdorim postën e Kosovës, është një konfirmim, një rekomandim, një fletë kthes, ku neve na konfirmohet që letra e cila i është drejtu profesorit, i ka mbri profesorit dhe ju ka dorëzu profesorit. Do të jenë disa qëllime që përdoret posta. Nuk është vetëm dërgesa klasike, letrës është konfirmimi, mund të jetë edhe një sistem elektronik i dërgesës, pranimit të konfirmimit e tjerë. Janë këto trendet e reja. Zakonisht, kur nuk mundet me u zhvillu, diçka gjithmonë njerës në alojnë fojnë neve, pjesës jurizve, se tojnë s'ka infrastrukturë ligjore. Pastaj, kur po themi ne, jo, po ka infrastrukturë ligjore, e dyta shkon fajt e financiar, tëtë jo po s'ka urime financiare. Posta e Kosovës, jo vetëse ka infrastrukturën ligjore, po i ka dhe licencat gjitha për me ofru shërbimet më moderne, më të mira për sektorin privat në Kosovë. Është rast unik i një kompanije, së është në rëndësi që është ndërmarje publike, e është korporat, si çdo korporat tjetër. Është rast unik i një korporate që i ka licencat për dërgesa postore, mund të realizoj dërgesa ndërkombëtare dhe të njëjtën kohë është institucion financiar jo bankar që mund të pranoj pagesa. Kjo është një avantazh i jashtëzakonshëm, veçanërisht kur flasim për këto kompanitë që merren me tregti dhe dërgesa, nuk po përmendi emrat përveçëm, por ndoshta diçka që është më konkret dhe më trendi rasti i xhirafës, po e themi. Tregti e-commerce, qindra dërgesa brenda ditës, posta e Kosovës është e vetmja që mundet përveç dërgimit tyre, të ofrojë edhe mundësinë e pagesës prej klientit drejt për drejt, për shkak se ka licencë të në institucioni financiar jo bankor, që ka autorizim për pranim të pagesave. Shumë kompani në Kosovë këtë punë edhe dërgesën edhe pagesën e bëjnë përmes kurierve të ndryshëm të palicencum, ose të kompanive taksit që nuk kanë as drejt me i marë ato të holla, po kjo histori tjetër. Do të thotë, ju gjitha i keni vetë se tash hapa tjerë janë që kjo të fund të digitalizohet, të vinë në të mirë të qytetarëve dhe të konsumatorëve. Fund fundit, kryesuesi në raportin që e prezentoj, ke diçka shumë interesante. Hyrat e shërbimeve private janë më ndaja si hyrat e postës. E në anën tjetër shërbimet private, rasin e DHL-it që e përmendet, funksionon me 50 punëtore, posta Kosovës më siguri, i ka mbi 1000. 900, mirë, okej, okay, pas kam 900. Dhe të të dhe këtu kemi diçka problematike në këtë farë pune, kështu që duhet gjitha këto të shqyrtohen në kuadrë të një riorganizimi dhe një të ardhme matë mirë për postën e Kosovës. Që është dalimi? 60 me 60% tregut, 900 me 10% hyrave, që shtu shkon në definimi. Veç dishta me plësu dishka profesorin përsa i përket rënjës numrit të letër dërgesave. Dhe më kjo është trend global, po gapi plësot me rritjen e numrit të pakove. Si pasoj e shqitjes produkteve online. Dhe më thonë, aje pjesë plësot. Po i rikëthejmë dhe njerë që e përmenda dhe me parë. Dhe më thonë, unë mendoj që qeveria ose ministria duhet të përgatis sa më parë strategjinë e zhvillimit të sektorit postor. Është detyre para parë edhe me ligjë. Tjetër, arkepi, unë i kam listu disa dhe po i lexoj në mënyrë që mos të gaboj dhe mos të them diçka domthonë. Duhet të krijoj kushte të përshtatshme regulatore për ofrimin e shërbimeve, domthonë. Ne duhet të bëjmë regulativ të aktill që është e përshtatshme për operatorët për të ofruar shërbime. Hapje të plotë të tregut, ne kemi hapë veç tregun. Tregu është i hapur, mund të ofrojë shërbime gjithkush kush ka mundësi dhe potencial financiar. Eliminimin edhe heqjen e barriera për hyrjen e tregut, këtë kemi bërë. Monitorimin dhe mbikëqyrjen e tregut. Këtu kemi nevojë vërtet me pasën resurse më tepër njerëzore në mënyrë që të bëjmë pak monitorimin e tregut më mirë. Zgjidhjen e mosmarrveshjeve, por ne si regulator është prioritet domos zgjidhja e mosmarrveshjeve në mes të klientëve dhe operatorëve, për faktin që ka
raste kur në kryet shërbimi ashtu siç parashihet me ligjet me rregullativin rregullativin që rregullon këtë sektor, si dhe trajtimi i ankesave të konsumatorëve për sa i përket cilësisë. Për mendimin ton, për mendimin tim si ekspert, do të thon posta e Kosovës duhet përja shto strategjin që e bën ministria të ketë një strategji të vetën se si ti qasit zhvillimit të qëndrushëm të ndërmarjes. Nuk mundën pa fundësisht me mbetën edhe me pritë qka po bojnë tjerë, po do të vetë me bojnë një loj strategjie. Zhvillimin e rjetit dhe modernizimi, kjo po flitet edhe këtu që do të pa tjetër të bëtë zhvillimi rjetit dhe modernizimit. Kjo bëtë vetëm me investime, me kapital financiar që mund të merët përmes qeverisë, ose vetëna. Informatizimi i shërbimeve dhe ofrimi i shërbimeve inovative, shërbimeve të reja tashtë kohës që po flitet përmes komunikimit me platformat e reja, ngritjen e cilësisë e ofrimi i shërbimeve, kjo duhet t'je, dhe më thonë, prioritare. Cilësia e shërbimi, ofrimit e shërbimeve është element që josh konsumator që t'i kthejnë vërtet postës Kosovës. Për shtatit të organizimit me ofrimin e shërbimeve të i tregtisë dhe i shërbimeve. Investime në qendrën tranzite postare dhe qendrën e postës hibride. Sigurisht ato do të bëtë investime atje për faktin që teknologjia me sa e di ndoshta veç është po të esë skaduar. Sistemin elektronik të gjërmimit të dërgesave. Do më thonë, ne dim vështërsi që janë për pjesën ndërkombëtare, po bile spaku për këtë pjesën vendore, ku qytetari donë me pa, donë me pa sakt në telefon ose një mail me jarë se ku e ka dërgesën, tash nuk e di se sa është zhvillu kjo platformë. Rritja transparencës, ulja kostove të ofrimit të shërbimeve, zhvillimi politikave tarifore që duhet shqiqon politika tarifore kundrejt konsumatorve, mundësia e ofrimit dhe opsioneve të ndryshme të shërbimeve dhe pagesave, të përnë duhet tjetë si qështje ku duhet fokusohet posta e Kosovës, besoj që edhe një element tjetër që përmendi është trajnimi i stafit, përmes trajnimeve të ndryshme ku vërtet do të ngritet niveli cilësisë së ofrimit të shërbimeve. Do trajnimi i stafit është shumë i rëndësishëm për performancën e postës Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zoti Rahimi, kështu kemi ardhur në përfundim të sesionit parë të këtij takimi. Sotëm pas ditë do të vazhdojmë me punëtorin që i dedikohet strategjisë faktikisht studimit fizibilitetit për postën. Më lërëni temë se si rridhoj bashkëpunimit mes të Republikës Austrisë dhe Republikës Kosovës për mes projektit Access, është mundësu krijimi i bazës ligjore që pa më heret për sistemin elektronik të identifikimit dhe autentifikimit EIDAS. Ligji është në fuqi në ndërkohë dhe mbetet që qeveria të filloj shumë shpejt me zbatimin e EIDAS, ndërsa draft ligji për sigurinë e rrjetit dhe të sistemit të informacionit, pra direktiva NIS, është pashtu i përfunduar së bashku me aktet nën ligjore, mendimin e ekspertëve tanë nga Austria, dhe i mbetet institucioneve të Kosovës që ta procedojnë këtë ligjë më tutje për diskutim publik dhe aprovim final. Ne besojmë fuqishëm se gjitha këto ndryshime në bazën ligjore do të ndikojnë fuqishëm në rritin e e tregtis dhe të e shërbimeve dhe do të ndikojnë pozitivisht në ambientin e të bërit biznes në vendin tonë. Sigurisht që për transformimin dhe modernizimin e postës investimet janë të nevojshme dhe duhet gjetur edhe zgjidhje për këtë dhe studimi edhe ashtu e jep një rekomandim konkret se si mund të trajtohet këtë çështje. Ekziston mundësia që në bashkëpunim me qeverinë e Austrisë të qasët aksioneri i postës në kredit e buta të cilat i ofron shteti austriak dhe ta mundësoj këtë financim të këtyre investimeve. U përmend edhe çështja e strategjisë, si pas informatave që kemi ne nga Ministria e Ekonomisë, strategjia për postën
dhe shërbimet postare pritet të përfundohet me është faktikisht është prit përfundimi i studimit fizibilitetit që të fillohet pastaj me strategjinë. Kështu që me këtë rast dua ta falenderoj edhe një herë Ministrinë e Ekonomisë për bashkëpunimin e drejtashëm dhe për financimin e gjitha këtyre aktiviteteve, edhe të akteve ligjore, por edhe të studimit të fizibilitetit, dhe në veçanti dua ta falenderoj edhe një herë Agjencinë Austriake për zhvillim për mbështetjen e vazhdueshme që i jep Kosovës. Faleminderit gjithë pjesëmarrësve, faleminderit për kontributin e juaj dhe ata që kanë kohë dhe mundësi, i mirëpresim edhe në pjesën e pasdite. Faleminderit shumë.